Inspektoriati Lartë i Drejtësisë i kërkon Këshillit të Lartë të Prokurorisë shkarkimin e prokurorit që mori pjesë në procesin e lirimit nga burgut Hekuran Billës pak muaj para vrasjes së tij në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Pas vrasjes së 40 vjeçarit në 11 qershor të vitit 2020, Inspektorati ka përfunduar verifikimet e dosjes dhe në finalizim të konkluzioneve të veta, ka arritur në përfundimin se prokurori Bujar Memia duhet të shkarkohet nga detyra. Kërkesa pritet të shqyrtohet në mbledhjen e radhës të KLP-s në datën 15 shkurt, ndërkohë që rezulton se vendimin për lirimin e Billës nga burgu i fush Krujës e ka marrë gjyqtarja Enkeleda Hoxha, e cila po verifikohet, dhe për lirimin e një numri të dënuarish të tjerë për vepra të rënda penale gjatë viteve të fundit. Ora News ka siguruar dokumente që tregojnë se biznesmeni Hekuran Billa, i njohur edhe me emrin Herland Bilali, në vitin 2006 ishte dënuar me burgim të përjetshëm në Angli për vrasjen e shtetasit shqiptar Prel Marku. Pas largimit nga Britania, Hekuran Billa u kthye në Shqipëri, ku gjykata e apelit të Tiranës bëri njohjen e dosjes angleze dhe me vendim numër 1016 datë 20 korrik 2016, dënimi është ndryshuar dhe përfundimisht i akuzuari është dënuar me 25 vite burgim dhe me këtë datë ka marrë edhe formë të prerë. Vetëm 3 vite nga ky vendim, në shkurt të 2019, Hekuran Billa rifitoi lirinë në gjykatën e Krujës, pasi paraqiti kërkesë për dalje nga burgu me kusht. Sipas Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë, prokurori Bujar Memia nuk ka shfrytëzuar të gjitha hapësirat ligjore, juridike dhe procedurale për të kundërshtuar lirimin e 40 vjeçarit që mbeti i vrarë nga një atentat me armë ndaj tij, një vit pasi kishte dalë nga burgu.